Finance status sepse është një sëmundje që vazhdimisht po rritet. Popullësia ka tendencë të ketë një jetë gjatësi më të gjatë dhe ato që ishin bebet e luftës së dytë botërore sot janë në moshën e tretë. Nga statistikat, qoftë evropiane, qoftë ato të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka një rritje të dukshme të numrit të meshkujve të prekur nga kanceri i prostatës. Siç dihet, dy janë patologjitë kryesore të prostatës, është zvallimi i saj, ose hipertrofia që e quajmë, që është një zvallim i mirë, benign, që quajmë neve, dhe kanceri i prostatës, që është një kancer, si gjithë kancerët të tjerë, dhe që sigurisht ka një dekurs jo të favorshëm. Megjithatë, me kapjen e shpejtë, sa më shpejt ta kapim, aq më i trajtueshëm është. Prandaj, ne i bëjmë thirrje pacientëve, dhe sidomos në kohën e sotme kemi metoda diagnostikimi të cilat mund ta diagnostikojmë shumë shpejt. Një nga ato është PSA-ja, pra i cili është një ferment që rritet shumë në kancerin e prostatës. Normalisht ai është 4.0 deri 4.9 mg për mililitër. Kur rritet, kemi o infeksionet të prostatës, aparat urinar, ose zmallim të prostatës bi normat që ka jo, dimensioni normal që ka jo, dhe në mënyrë të dukshme, pra rritet në kancerin e prostatës. Çdo burr, mbi moshën 50 vjeç, duhet të bëj një herë në vit PSA për të kontrolluar, pra që është shenja e parë për kancerin e prostatës. Sigurisht të smurët që kanë PSA të lartë, duhet të ekzaminohen nga mjeku urolog. Ekzaminimi konsiston në prekën e fizike të prostatës, pra me gisht, ajo që quhet tushe rektale. Dhe ne konstatojmë e një prostatë të fortë, me noduse, kur e prekim, gjithashtu këshillohet edhe sonografia ose ultrasonografia transrektale me këtë sond, e cila shikon se ku janë vendosur noduset kancerose. Pastaj bëhet një rezonancë magnetike, bëhet një skaner për parë sa i shtrirë është tumori dhe në fund pastaj në bazë të stadit të sëmundjes, se kemi disa stade, kur sëmundja është lokalizuar vetëm brenda prostatës, pra stadi kirurgjikal, kur mund bëhet pra që quhet në prostatektomia radikale, pra që e heqim prostatën bashkë me kapshën e saj. Në qoftë se sëmundja ka dalë jashtë prostatës, pra ka kapur strukturat e afërta të saj, si që është në zonë e trash, si që është qafa e fshikës, si që janë qeskat e spermës, atëherë sigurisht kemi tjetër tentim, tentimi këtu në këtë rast është medical, pra mund bëhet radioterapi, mund bëhet terapi me hormon. Sidoqoftë qoftë, pacientët nuk duhet të jenë pa shpresë, sot mjekësia moderne ka mundësi që të diagnostikojë shpejt dhe të vërë në kontrol shpejt, ose qëllimi i fundit të saj është jetë gjatësia e pacientit dhe cilësia i jetës e pacientit gjatë këtyre viteve që jeton me kancerin e prostatës. Pra, ka disa terapi, që janë terapi hormonale, pra, që mund të bëhe me dita ditës, ose meret, në varësi të sajnë meret njëherë muaj, ose njëherë tre muaj. Kontrolet të vazhdueshme të PSA-s, kur shikojmë që PSA-ja fillon e ullet, themi që kemi një tendencë të mirë, të sëmundjes, pra e sëmundja për disa kohë dhe të vendoset në kontrol. Në qofë se për shumë, në basë një hipostatremia radikale, kemi rritje të PSA-s, atëherë kjo është një shenjë jo e mirë dhe duhet me njerë të bëjmë një rezonancë magnetike, të bëjmë një skanër për të parë ku mund të ndërhyjmë, pra për të frenuar sa do pak sëmundja. Në stadit e vonshme, pastaj sigurisht është një terapi paliative që quhet, terapi qetësuese, për dhimbjet që kanë këto pacient, për pranimin që kanë këto pacient, për çrregullimet e ndryshme, si dhe një asistencë sociale, speciale për këtë lloj të sëmundjesh. Unë kaq mund t'ju thoja për kancerin e prostatës në përgjithësi për pacientin.
Sigur ești Captain Schulger, në qëmë se leta flasin me disë specialistëve. E është rëndësishme që të ketë një bashkëpunim me disë specialistëve në shumë. Pra, urologu është dirigenti i kësaj orkestre, të është onkologu medikal, është histopatologu, është edhe personat që merin me imazheri. Të gjitha këto duhet bashkëpunojnë aji që quen stafi multidisciplinar për të diagnostikuar, për të stadifikuar dhe për të mjekuar në baza shkencore këtë patologjinë.